Kompania ajrore Aegean Airlines mashtron pasagjerët e linjës tranzit Tirana-Athin-Riad. Një gjë e tillë u konfirmua nga vetë pasagjerët të cilët denoncuan kompaninë Aegean Airlines. Pasagjerët kishin prerë biletën për të udhëtuar drejt Australisë. Mashtrimi konsiston në faktin se edhe pse është përcaktuar se sasia e bagazheve për çdo pasagjer është 30 kg, një gjë e tillë nuk është pranuar nga kompania, duke kërkuar që bagazhet të jenë jo më shumë se 23 kg. Të ndodhur në këtë situatë, pasagjerëve u është kërkuar të paguajnë para shtesë për valizhet e tyre. Një rjet gjigant mashtrues, 60 vet në total, i kanë rrëmbyer shtetit 26 milion euro për biznesin e tyre të skrapit. Nëpërmjet faturave fiktive të TVSH-s për disa vjet rresht, të fshehur nën maskën e disa firmave, mashtruesit kanë arritur të rrëmbejnë të dhënat e identitetit të varfërve dhe romve, vetëm për të arritur rimbursimin nga shteti me këtë biznes. Prokuroria e përgjithshme ka përfunduar hetimin dhe tashmë do të dërgojë në gjyq 14 personat e parë dhe 9 firmat të cilat janë Aleksi dhe Ajsi SHPK, Ajsi SHPK, Alsima SHPK, Hoxha SHPK, Joyce Group SHPK, Prokat SHPK, Silalb SHPK, Musa SHPK dhe Gold Plus SHPK. Këto subjekte janë regjistruar si në QKR ashtu edhe në tatime, në mënyrë fiktive, vetëm për të tërhequr bllloqet me fatura TVSH-e dhe përtorimin e këtyre bllloqeve, duke lëshuar fatura shitje me TVSH fiktive për shitje skrapi për subjektet e nivelit të dytë. Katër persona kanë kërcënuar me jetë pronarët e qendrës jetimore Zemra e Nënës në Tiranë. Pak ditë më parë pranë kësaj jetimore i mbeti i plagosur roja i objektit Fatmir Kovaçi. Mësohet se rreth orës 3 të mëngjesit, katër persona kanë shkuar te godina Trekatçe në zonën e fabrikës së miellit dhe kanë kërcënuar se do t'i vrasin nëse nuk shpërngulen nga vila. Pas kërcënimeve, zonja e shtëpisë, një grua rreth të 50-tave, ka dalë në shesh pushimin e verandës duke gjuajtur disa herë me armë, të cilën e kishte me leje. Shkaki i mosmarrveshjes mësohet të jetë bërë një konflikt për çështje pronësie që zgjat prej vitesh në gjykatë.